Përfaqësues të shoqërisë civile kanë kërkuar pranë prokurorisë së Durrësit marrjen e masave në lidhje me shkeljet që thonë se po shkaktohen në sheshin Velera. Avokatja Mirela Jorgo shënjestroi kryebashkiakun Vanjush Dako si shkaktar kryesor të shkeljeve ligjore, i cili sipasaj nuk po respekton vendimin e gjykatës, duke lejuar të vijojë puna në kantierin për Velerën që konsiderohet i bllokuar. Si mund të shpallet Vangel Tosin deri i Durrësit, ndërkohë që ti shkatarron atë që ai do kishte mbrojtur me jetë? Ky është Vanjush Dako, që po shkatron qytetin dita ditës. Sot ke Velera, nesër ke Muzeu Dëshmorëve dhe kështu me radhë ke çdo gjurmë që ka mbetur nga e shkuara dhe mesjeta. Ende vazhdohet të ignorohen vendimet e gjykatës, ku çdo kryetar bashkie, sepse nuk është vetëm fenomeni Dako, por gjithë kryetarët e bashkive shikojnë që janë thyrë në Don Corleone, pa marrë parasysh që këto vendime janë unanime. Pas dy vendimeve të gjykatës administrative dhe asaj të shkallës së parë në Durrës, që prej datës 18 shkurt, Prokuroria e Rrethit Gjyqësor ka vendosur sekuestro për zonën arkeologjike. Aktualisht puna në kantierin e ndërtimit zhvillohet vetëm në krahun poshtë rrugës, ku po ndërtohet nën kalimi.